Mirëmbrëma të dashur bashkëqytetare dhe bashkëqytetarë, të dashur demokrate dhe demokratë, që nga shtatori vitit kaluar, kur nisi sesioni i ri parlamentar, Partia Demokratike, në marrëdhënie dhe bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ka përcaktuar agjendën e politikës në vend dhe po udhëheq me nismat dhe aksionin e saj finalizimin e luftës tonë të gjatë, pa kompromis e plot sakrifica për të shembur regjimin e Edi Ramës, i cilësuar botërisht si më i korruptuari dhe më i kriminalizuari në rajon. Nisma tona parlamentare për hetimin e vjedhjeve me aferat e inceneratorve, hetimin e mega skandaleve në serit kësaj qeverie, të masakrës zgjedhore të 25 prillit, propozimi ynë për vetingun e politikanëve, konceptimi dhe avancimi prej nesh i një reforme kushtetuese, jetike, për çlirimin e demokracisë nga kapja prej një glushti politikanësh, autokrat, të cilët kanë ndërtuar edhe përmes kushtetutës mekanizmat e përjetësimit të pushtetit dhe pasurive të tyre korruptive. Përballja jonë, me kastën 30 vjeçare që ka themeluar dhe mban sistem korrupsionin, pa ndëshkueshmërin dhe gërryerjen e demokracisë përmes manipulimit të zgjedhjeve. Të gjitha këto kanë tronditur fort, më fort se asnjëherë, sistemin e kalbur dhe kanë gjallur si asnjëherë tjetër shpresën se një epokë e re po troket. Epoka e sundimit të ligjit dhe jo e pashalarve dhe bajraktarve politik. Epoka një drejtësie efikase, ku krimi dhe korrupsioni dënohen e nuk drejtojnë vendin. Epoka e Shqipërisë normale të zhvillimit, drejtësisë, dinjitetit dhe mirëqenjes. Në kuvendin tonë kombëtar të 18 dhjetorit, ne avancuam me vendimet, me nisma tona, për një parti demokratike të pastruar nga hijet e të shkuarës, nga krimi dhe korrupsioni brenda nesh, me bindjen se si është Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ne morëm vendimet guximshme në linjë me aleatin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e ka vendosur luftën kundër korrupsionit si përparësi të politikës saj të jashtme dhe ka vënë në shenjestë regjimet autokratike armike të demokracisë dhe mirëqenjes së qytetarëve. Ne e kthyem në standard se ata që shpallen non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të jenë në pozicione drejtuese në Partinë Demokratike. Ne i kemi hequr çdo alibi Edi Ramës dhe regjimit tij për të vazhduar qeverisjen e korruptuar deri në palcë, të ambalazhuar me estradë, cirk, mashtrime dhe batuta të dalë boje. Ne do të vazhdojmë si protagonistë të ndryshimit me bindjen se jemi e vetmja forcë politike që mund t'i jap fund dhe do t'i jap fund regjimit të Edi Ramës. Lëvizjet e Sali Berishës, që nga shtatori, kur unë mora vendimin për pezullimin e tij, e sot e gjithë ditën, kanë shërbyer për të zhurmuar dhe devijuar fokusin e betejës tonë opozitare, rrjedhimisht duke i dhënë oksigjen regjimit të Edi Ramës. Për hallin e tij, që as e ka nga ne, as nuk ja zgjidhim dot, Sali Berisha ka thirrur një protest kundër Partisë Demokratike, në të vërtetë kundër demokratëve dhe kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka një pikë ku boll është boll. Unë dua t'u drejtohem sot të gjithë demokratëve, e sidomos atyre që kanë dashur me sinqeritet thirrjen e një kuvendi të jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike, të cilin kryesia e Partisë Demokratike e thirri në datë 18 dhjetor edhe në reflektim të kërkesave të tyre. Pa dashur të përsëris, çfarë kam thënë disa herë rreth përpjekjeve të mia për të gjetur bashkë me Sali Berishën zgjidhjen më të mirë për Partinë Demokratike në radh të parë, por në bindjen time edhe për atë vetë, përpjekje që rezultuan të pasuksesshme,
e ndjej si detyrim politik dhe moral. Dhe njerëzor, t'ju them, Sali Berisha ju ka mashtruar. Kur në nisjet lëvizjes ti për të marrë shndruar Partinë Demokratike në bunker anti-amerikan pas shpalljes së ti në Ngrata, ju tha se unë kam shkelur statutin sepse nuk e kam votuar në kryesi dhe në këshillin kombëtar vendimin e pezullimit të ti. Në kulmin e lëvizjes ti, koha tregoi se me gjithë diversionet e parreshtura të Sali Berishës, kryesia, këshilli kombëtar përfshirë grupin parlamentar dhe kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike i mbajtur me 18 vjetor, si dhe shumica e demokratëve, kanë vendosur të qëndrojnë me vendosmëri qëndrimeve zyrtare të Partisë Demokratike për korrupsionin dhe përcaktimin non grata të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të zbatojnë me partinë tonë atë që kemi kërkuar prej vitesh nga të gjitha institucionet shqiptare. Sali Berisha ka mashtruar dhe ka dashur t'ju bëj për budallënj me sajesa dhe trillimet e tij qesharake rreth arsyeve pse është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një kohë kur motivacioni ka qenë dhe është i qartë për çdo kënd që nuk don të gënjehet. Shpallja non grata si instrumenti antikorrupsionit dhe mbrojtjes së demokracisë nga minuset e saj po ngrihet si stuhi në Shqipëri dhe në Ballkan. Kushdo ka mundësi të qartësohet për mes shembujve konkret për arsyet e këtyre shpalljeve, që si që kemi parë ditët e fundit në Bosnjë-Hercegovinë, po shoqërohen me sankcione ndaj pasurisë paligjshme të personave të shpallur non grata dhe sipërmarrjeve që i mbështesin. Sali Berisha ka mashtruar me përpjekjet e tij të vazhdueshme për t'u mbajtur të fshehtë procedurën e shpalljes non grata që merr kohë dhe përfshin disa institucione e agjensi ligjzbatuese në shtetin më të fuqishëm dhe demokratik botës, që nga Departamenti Shtetit te Departamenti Drejtësisë, Departamenti Thesarit dhe Agjencitë e Sigurisë Kombëtare dhe të Ligjzbatimit. Sali Berisha, duke njohur mirë ndjenjat pro-amerikane të shumicës dërmuese absolute të demokratëve dhe të popullit shqiptar, ka mashtruar duke ju mbajtur të fshehtë me sa ka mundur deklaratat e qarta dhe të përsëritura të përfaqësuesve të SBA-s dhe presidentit Biden se SBA do të ndërpres çdo marrëdhënie me një PD të drejtuar nga një person non grata, cili do qoftë ai. Sali Berisha ju ka mashtruar dhe ushqyer me iluzione, sikur non grata amerikane është një vendim politik i një administrate që mund të hiqet nga administrata tjetër dhe jo një vendim institucional që piqet për shumë kohë dhe merret përmes bashkëpunimit e bashkërendimit të shumë institucioneve dhe agjensive të zbatimit të ligjit. Shpallja non grata për korrupsion nuk i është hequr kurr askujt. Sali Berisha është treguar gënjeshtar me ju, duke përjashtuar veten e tij nga vendimarrjet më të rëndësishme të Partisë Demokratike gjatë 8 viteve tona në opozitë, në një kohë ku shumica për jush janë dëshmitarë, sa i ka qenë pjesë e vendimarjes, ma dje dhe duke i paraprirë me deklarata mediatike dhe protagonizmin e ti rivalizues me institucionet e zgjedhura të Partisë Demokratike. Unë kam pranuar përgjegjësitë mia për të situatë, por Sali Berisha nuk mund bëj, sikur ka qenë në një ishull nga i cili po kthehet pas 8 vitesh. Sali Berisha ju ka mashtruar keqë, duke gënyer, trilluar e shpifur pa hesap kundër meje, pa paraqitur asnjë fakt apo provë më të vogël, e gjithë kjo që të mbledh pas vetes mbështetës, e të bëj turmën e kashillikut kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të hedh demokratët kundër njëri tjetrit. Sali Berisha ka shpërdoruar vullnetin atyre demokratëve që firmosën për thirrjen e një kuvendi të jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike, duke mos lejuar, duke ndaluar kalimin e tyre në rrugën ligjore që përcakton kushtetuta e Partisë Demokratike. Sali Berisha ka mashtruar me tashtu quajturin referendum, ku vetë bën listat, vetë numron, vetë shton votues sa të dojë për ta quar numrin aty ku e ka përcaktuar vetë. Fotografia më e qartë dhe më diskredituese e farsës me emrin referendum janë filmimet në njësinë 8 në zemër të Tiranës,
ku kanë marrë pjesë në votim më pak se 10% e antarëve të Partisë Demokratike, që komunikata e Sali Berishës në mbrëmje I bën 80%. Ky është pseudo-referendumi, ky është mashtrimi më I madh. Me numrat stisur, me kutit mbushura, Sali Berisha, për hallin e ti personal, thret demokratët të pushtojnë dhe asgjësojnë partinë demokratike forumet e saj të liqme. Berisha e nisi si betej për statutin, por tregoj se ishte një mashtrim si gjithçka tjetër që prej në shtatorit. A I shkeli statutin, manipuloj firmtarët për kuvendin, manipuloj me mitingun, manipuloj me pseudo-referendumin, sepse a I do kaos dhe dhun. A I nuk një as statut, as institucione, sepse a I do pëdën vetëm si mburoj për halin e ti të madhë. Për halin e ti nuk mendohet dy herë që diqojt demokratët në përplasje me njëri tjetrin. Ta harroj. Selia është e demokratëve pa dallim. Është shtëpia e lirisë, e mendimit lirë, shtëpia e bashkimit rreth interesit që na bashkon të gjithëve, pro meje apo kundër meje, që është largimi një orë e më parë I qeverisë së rekordeve të zeza të Edi Ramës. Por kjo Seli nuk është e nuk do të jetë një han mesjetar ku mund të hynë duke u kapardisur eksponent të botës trafiqeve dhe krimit. Apo të merret peng nga ish zyrtarët korruptuar të qeverisjeve të Partisë Demokratike. Selia e Partisë Demokratike nuk do të jetë arenë vetgjyqësie për interesat e Sali Berishës. Tani, situata është e qartë. Përplasje mendimesh, po. Liri shprehje, po. Liri zgjedhjesh dhe garë, po. Në respekt dignitetit së cilit dhe të normave të etikës demokratike dhe njerëzore. Përplasje të tjera, nga ato që kanë dërmend Sali Berisha dhe skenaristët e të ashtu quajturës protest para se listë Partisë Demokratike, nuk ka e nuk duhet të ketë. Demokratëve u bëj thirrje të rinë larg skenarëve të dhunës që duan destabilizim dhe shkatrimin e Partisë Demokratike. Sepse edhe tani, Sali Berisha po ju gënjen, manipulon dhe mashtron. A I kërkon t'i përdor demokratët si fasad, sepse nesër a I ka mobilizuar kriminel dhe trafikant për dhun. Unë e di fare mirë se demokratët janë dhe mbeten kundër dhunës, por kjo është mënyra e ti e vetme. Dhuna është streha e ti e fundit. Partia Demokratike ka marrë masat për balet dhe t'ju tregoj vendin me fuqin e ligjit agresorve që nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike dhe me misionin ton para shqiptarve. Shqipëria nuk mund të turprohet, duke prodhuar një ngjarje të shëmtuar anti-amerikane në selin e Partisë Demokratike dhe as demokratët nuk ja kanë borç Sali Berishës kundër vënien për balë njëri tjetrit që a I nxit dhe provokon prej dëshpërimit të ti. Partia Demokratike nuk mund të mbaj e nuk ka për të mbajtur këtë turp. Demokratëve, mbështetësve të mi, mbështetësve të forumeve të Partisë Demokratike, kritikëve të mi, kundështarve dhe rivalve të mi, ju them të qëndrojmë të bashkuar për balë regjimit të Edi Ramës, për balë skenarve të dhunës dhe shkatrimit të Partisë Demokratike. Duat përsërisë, se ndërsa nuk jam më I hapur për asgjë ndaj personit të shpallur non grata, që ka vënë hallin e tij mbi interesat e demokratëve dhe të Shqipërisë, jam dhe mbetem I gatshëm të dëgjoj dhe po dëgjoj, reflektoj e do të vazhdoj të reflektoj me qëndrime dhe vendime demokratike ndaj kritikave, kundërshtimeve, kërkesave dhe propozimeve që forcojnë bashkimin ton në diversitet që shërbejnë për modernizimin e Partisë Demokratike dhe fitoren e saj. Kjo është e ardhmja që demokratët kanë zgjedhur, kjo do të jetë e ardhmja e Partisë Demokratike. Falënderit, Zoti e bekoft Shqipërinë.